Ne kthehemi në studio, sikur se ju njoftova, kemi një person të rëndësishëm në këtë bisedë. Në studio është bashkuar me ne zoti Bujar Osmani, që është kandidat për president në Republikën e Maqedonisë së Veriut, gjithashtu ministër i jashtëm. Zoti Osmani, shumë kënaqësi, faleminderit që jemi ne. Faleminderit për mundësinë. Mirë, u bëndaj bisedën në dy pjesë. Fillimisht diskutojmë pak për zhvillimet ndërkombëtare dhe pastaj do ndalemi tek zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut për qeverinë e ardhshme dhe presidentin e ardhshëm. Kemi parë një samit të rëndësishëm në Tiranë me praninë edhe të presidentit të Ukrainës, zotit Zelenski. Maqedonia e Veriut ka qenë gjithashtu një nga vendet që ka mbështetur Kievin në përballjen kundër Rusisë. Me rëndësi që zhvillohet në Tiranë një samit i këtyre përmasave? Unë mund vetëm ta përgëzoj qeverinë e Shqipërisë për një iniciativë tillë, për shkak se vërtet edhe Maqedonia e Veriut edhe Shqipëria ka qenë mbështetëse të fuqishme të Ukrainës, së luftës së drejtë të Ukrainës. Por unë them, nuk e bëjmë këtë vetëm për shkak solidarizimit me Ukrainën, e bëjmë edhe për arsye tona, për shkak se jam i bindur se Ukraina është vetëm stacioni i parë i ambicieve imperialiste ruse. Nëse Rusia fiton në Ukrainë, do vazhdon tutje më thellë drejt Evropës, dhe ku cili rajon është më i përshtatshëm për ndikimet ruse, përveç se Ballkani Perëndimor, me gjitha dosjet e hapura, si që është Bosnia-Hercegovina, raporti Kosovë-Sërbi, frustrimet historike, kompleksiteti i marrëdhënieve ndëretnike, ekzistenca e proksi lojtarëve këtu të cilët mund të bëjnë lojën ruse, e bën rajon të përkryer për një stacion të radhës. Dhe prandaj kujtoj që është shumë e rëndësishme një të ndihmojmë Ukrainës të fiton, dhe në dy të ruajmë këtu qartësinë strategjike, por edhe rezistencën tonë ndaj ndikimit rus, i cili është në forma hibride, i cili është rrirë në gjitha porët e sistemit, ndoshta jo në Shqipëri atë shumë për shkak se është më homogjene, po në shtetet multietnike, si që është Maqedonia e Veriut, Federata Ruse ka shtrirë ndikimin e vetë në gjitha porët e sistemit. Reziku më i madh nga ky sulm hibrid i madh do jetë nëse zgjedhjet e ardhshme do fiton narrativi pro-rus, ose bileti europian nuk do jetë më bilet fitues, për shkak se ajo hap një dinamik krejt tjetër në rajon. Vak, BDI i ka kushtuar një vëmendje e kësaj për lidh edhe me zgjedhjet, ku thot po Europës dhe jo, kundër Rusisë. E në këtë drejtim, është kërcënim edhe në Maqedoninë e Veriut, Rusia? Ne mendojmë që është momentalisht rreziku më i madh, jo vetëm i sigurisë, por edhe ekzistencial për këtë pjesë të botës, ndikimi i Federatës Ruse, veçanërisht për shkak dinamikës në Ukrainë. Ju e shihni se kohëve të fundit edhe ka filluar një avancim i ushtrisë ruse në Ukrainë, një epilog jo i mirë në Ukrainë, duhet të jemi të gati për stacionin e radhës. Flitet se përgatitet një referendum në Transnistri, në Moldavi, që do ishte edhe shumë më afër nesh. Ne jemi vend në NATO, është e vërtet, kjo siguron një garans, një ombrell sigurie, por e shihni që Estonia po ndërton bunker mbrojtës në kufirin e saj me Rusinë. Dhe Maqedonia multietnike, e cila si lënd djekse për përparimin e saj e ka idejnë europiane, po që se do fitojnë forca të cilët do blokojnë progresin europian të vendit, kam frikë se do kryohen para kushte për një implozion vlerash në Maqedoninë e Veriut që do e bën një dhurat më të mirë për Federatën Ruse dhe planet e saj. E shihni të kërcënuar idenë europiane, një ide për cilën Maqedonia ka sakrifikuar shumë, duke bërë edhe marrëveshje shumë të kontestuara që kanë prodhuar dhe debatet brendshme. Në këtë kontekst, ka mbritur deri në këtë pikë, si e sheh Maqedonia e Veriut biletën europiane edhe nga, po themi, mbajtja e premtimeve, nga vullneti i bashkimit europian për në mbajtur pjesën e ti të barës? Nëse ka një ide që në mba gjithë bashkë atje, një indë lidhës për gjitha bashkësit etnike, por edhe sociale është ideja për bëjnë. Po e hoqe këtë ide, do të dalin në sipërfaqe këto narrative kundërthënse që në moment janë edhe konfliktuose. Bashkimi Evropian nuk ka qenë i drejtë ndaj veçanërisht ndaj Maqedonisë së Veriut. Rrugë gjatë, me pengesa jo parimore, kemi bërë kompromise shumë dhimbshme dhe ekzistojnë frustrime reale, autentike të njerëzve. Federata Ruse si funksionon? Ata nuk ofrojnë alternativë. Ata vetëm skanojnë frustrimet.
i identifikojnë ata, i amplifikojnë dhe i targetojnë për të arritur qëllimet e veta. Në Maqedoni ka sondazhe në cilët tregojnë se mbështetja për Bashkimin Evropian ka rënë deri në 55%. Ka sondazhe që tregojnë se mbi 30% të njerëzve mendojnë se Unioni Euroaziatik është zgjidhje më e mirë për Maqedoninë e Veriut. Dhe këto janë lëvizje tektonike për një vend multietnik siç është Maqedonia e Veriut. Dhe nëse do ndodhë se ky narrativ prorus do fiton në zgjedhjet e ardhshme, atëherë vërtet hapet një kuti e Pandorës atje. Ne kemi një parti politike që formalisht në çdo ngjarje të saj fton ambasadorin rus dhe ai është prezent, dhe kemi një parti të madhe politike maqedone nacionaliste e cila ende ka dilema për raportet ndërtnike, për marrëveshjen e Ohrit, për gjuhën shqipe zyrtare, për marrëveshjen e Prespës dhe për marrëveshjen me Bullgarinë. Këto tre marrëveshje është tripodi i Maqedonisë Veriut e Atlantike. Janë tre shtyllat mbi të cilët mbahet Maqedonia e Veriut Atlantike. Po i cënove këto, kam frikë se në Maqedoninë e Veriut do vjen një periudhë jo e mirë. Prandaj është shumë e rëndësishme që një ta mbështesim Ukrainën që të fiton atje, ta ndalim Federatën Ruse në Ukrainë, por edhe ne këtu të ruajmë qartësinë strategjike që të kemi një rezistencë më të madhe për këto ndikime hibride që ndodhin atje në vazhdimësi. Dhe një pyetje për Kosovën para se të kalojmë tek Maqedonia e Veriut. E ke parë në rrezik Kosovën, beson se influenca ruse në Serbi është e madhe në kontekstin edhe të ngjarjeve të Banjskës? Nuk ka interes më të madh rus se sa të cënohet partneriteti në mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës. Dhe prandaj nuk ka prioritet, ose prioritet mbi prioritetesh për të gjithë elitën politike, për se cilin është truan partneritetin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Derisa është ai partneritet, çdo gjë do jetë në rregull. Po që se thash Federata Ruse do nisë me ambicjet e saj imperialiste këndej në këtë zonë, në moment në kushte të cënuara të partneritetit me SBA, atëherë mendoj që jemi shumë të lëndueshëm. Okej. Okay. Dërko, kalojmë pak tek zgjedhjet. Do të ketë një president të ri që do të zgjidhet dhe një kryeministër të ri. Ju jeni një nga kandidatët prezidencial, shqiptarët nuk ja kanë dalë që të nxjerrin të paktën një kandidat të vetëm. Megjithatë, cili është qëllimi juaj në këtë garë? Është fitoria një objektiv i arritshëm, sepse nga ana tjetër edhe kryetari i partisë Zoti Ahmeti ka folur për një ndoshta ndryshim të formulës së zgjedhjes së presidentit në parlament, ku gjasat mund të ishin edhe më të mëdha me një marrëveshje me partitë maqedonase. Në këtë kënd, kështu. Në Maqedoni procesi zgjedhor për president është paksa paradoksal. Për shkak se i përgjigjet një sistemi prezidencial. Është me zgjedhje drejt për drejta, randi i parë është pothuajse i ngjashëm me një referendum të detyrueshëm ku duhet 50% të votuesve për të përcaktuar presidentin, kurse roli i presidentit kene është ndryshe. Për shkak se jemi republikë parlamentare ku pushteti ekzekutiv është e kryeministri. Okay. Roli i presidentit në shoqërit multietnike, në shtetet multietnike, është të jetë indi lidhës që i mba bashkë, duhet tjetë deeskalues i polarizimeve etnike politike. Maqedoninë e Veriut polarizimet politike etnike e mbajnë peng në progresin e saj. Dhe prezidenti duhet këtë rol, tjetë navigues, gardian i orientimit euroatlantik, deeskalues dhe indlidhës i komuniteteve të ndryshme. Ne zgjedhjet Maqedonisë kemi monoetnike, ku komunitetet tjera janë të përjashtuara nga vendimarja për shkak se vendimet miren mbi baza etnike. Dhe prandaj, deri më tani, prezidentin e kemi pas burim krizash. Dhe gjitha prezidentet kanë qenë të papranuar nga komunitetet tjera ose nga gjysma e popullit dhe bile edhe skenës politike. Dhe ne kemi dalë gjithmonë me idenë se ky proces nuk është i mirë për shtetet multietnike. Akuzat kanë qenë, ose argumentimi ka qenë, jo, shqiptarët duhet dalin me kandidat që i te kalon vijat etnike dhe mund të fiton. Dhe prandaj dalim ne me kandidat, tash nuk duhet të flasë shumë për vete, po i cili jam i vetmi në gari cili ka eksperiencë ndërkombëtare. Për shkak se kam udhëhequr organizatën më të madhe të sigurisë në botë, OSBE-n. Nëse edhe në këto zgjedhje, përsëri votuesi do përcaktohen vetëm mbi çelësin etnik,
atëherë vërtet nuk ka më arsye që shqiptarët bëhen vetëm alibi i një procesi zgjedhor dhe do insistojmë që këto do jenë zgjedhjet e fundit në këtë mënyrë, të ndryshon kushtetuta dhe presidenti të zgjidhet në parlament nga 2/3 e votave, që do thotë i gjithë spektri politik, por edhe me shumicë të dyfisht, që do thotë edhe gjysma e deputetëve të komuniteteve jo shumicë ose gjysma e komunitetit shqiptar. Në këtë mënyrë, ju do të apeloni tek votuesit Maqedonas? Më thonë, unë... Do të dhe një fushat në zonët Maqedonasë? Po, porosia ime është të të gjithë komunitetet, për shkak se në një, jo vetëm komuniteti shqiptar, po mbi këtë ide do fitojnë komunitetet tjera, do fitojnë Turqi, do fitojnë Boshnjaka, do fitojnë Romët, nga ashtu si që kanë fituar me marveshën e Ohrit. Po është një edhe mesazh të komunitetit Maqedonas. Nuk mund të mbajmë shtet të qëndrueshëm në harmoni me majorizim të një komuniteti ndaj tjetrit. Nuk humbën asgjë Maqedonasit se kishim kryetar të kuvendit shqiptar. Nuk humbën asgjë Maqedonasit se kemi tani kryeministër shqiptar. Ne vetëm po e normalizojmë barazinë atje. Barazia krijon qëndrueshmëri, qëndrueshmëria krijon parakushte për zhvillim dhe për progres. Prandaj kujtoj se Maqedonasit, të cilët vërtet duan barazinë dhe progres, do mbështetin këtë ide, kurse shqiptarët do mbështetin idenë për një referendum, për një ide të cilës i ka ardhur koha tani që të kemi edhe prezidentin e parë shqiptar. Mirko, kryeministri, ishte thyrja e një tabuje të fort për sa e vështirë ishte të mbrihej deri tek një kryeministër shqiptar, ndonëse në kushtet nën petkun e një kryeministri teknik. Në vitin 2009, kryetari Ahmeti kishte paraqitur 12 pozicionet shtetit të cilat ishin të ndaluara për shqiptarët. Ishin, une e i quaj ato, kështjela të monopolit etnik. Dhe ato ishin simbolika, ishte maja e icebergu që të regonte se sa i par barabar të shtetit për komunitetet. Dhe ne filluam një nga një të rënojmë këto kështjela. Ministri jashtë, unë jam ministri jashtëm i parë shqiptarë, ministri i finansave, pozicionet tjera të rëndësishme, erdhëm deri te kryetari i kuvendit. Kur u zgjodh për herë të parë kryetari i kuvendit shqiptar, ndodhi pothuajse grusht, ndodhi grushtet pothuajse. U sulmuan deputetët mbrenda, hyri turma se e humbëm shtetin, se ja një pozicion të rëndësishëm e marrin shqiptarët. Palat Xhaferi u tregua kryetari më i mirë i kuvendit për disiplinën që e vendosi në parlament. Te kryeministri, mirë po çfarë duhet të them? Kur u zgjodh për së dytit kryetari i kuvendit shqiptar në 2020, nuk ishte më lajm në gazeta. Për shkak se u normalizua, e kuptuan se qenë ka vlere shtuar të gjithë të kenë mundësit barabarta për të udhëhequr shtetin, se ne nuk punojmë për dy shtetet ndryshme, punojmë për një shtet të përbashkët. Ne nuk jemi qiragji në shpinë tonë, ne jemi zotë në shpinë tonë. Ne ndonjëherë shqiptarët keq kuptohemi në Shqipëri, në Kosovë, kur na shohin vetëm si mbrojtës të drejtave të shqiptarëve. Ne nuk kemi pakicë atje që duhet vetëm të kërkojmë të drejta nga të tjerët. Ne udhëheqim shtetin atje, ne bashkë udhëheqim shtetin me Maqedonasit. Prandaj kjo është një çësje tjetër që keq kuptohet ndonjëherë edhe në Kosovë, ndonjëherë edhe në Shqipëri për rolin ton atje. Ne na duhet ndihmë për të implementuar për shembull gjuhën shqipe në aspekt cilësisë, standardeve, por nuk na duhet patronazh në aspekt funksionimit ditor, për shkak se ne jemi zot në shtëpinë tonë atje dhe ja kemi arritur që deri në këtë fazë. Mirpo, presidenti është ajo maja e piramidës që cilën e ka nisur Bashkimi Demokratik për Integrim që nga baza, me riorganizimin ndarjen teritoriale, kur u fitua Struga, Kërçova, u bën komuna shqiptare, me zyrtarizimin e flamurit kombëtar, me zyrtarizimin e gjuhës shqipe, me integrimin e shqiptarëve në institucione. Para 20 viteve kemi qenë të përjashtuar, vetëm 0.2% shqiptar në institucione. Sot kemi krim... 0.2 apo 2%? 0.2. Kemi qenë në vitin 2001, kur ka është nënshkruar marrëveshja e Ohrit. Sot është diku 20%? Sot është mbi rreth 25% dhe kemi kryeministrin shqiptar. Do të thot një kërcim kuantik në përfaqësimin e shqiptarëve dhe kemi mbritur te maja e piramidës së barazisë, është kështjela e fundit e monopolit etnik prezidenca. Nuk e marim prezidencën për të treguar dominim. Për shkak se edhe ku vendin sot e udhëheq një Maqedonas, mirë po ne e normalizuam barazin atje, sot askush nuk miret se a është kryetari ku vendit shqiptar apo Maqedonas. Është kalkulim partijak. Është kalkulim partijak. U thyj tabua, u thyj kështjela, nuk është zonë ndaluar për ne.
edhe kryeministri më nuk është zonë e ndaluar. Ka mbetur edhe një zonë e ndaluar, e cila për shkak procesit zgjedhor që është me majorizim, me mbivotim, shqiptarët janë përjashtuar nga vendimarrja. A unë mendoj që pikërisht prezidenti që ka rolin e bashkuesit duhet të jetë i zgjedhur nga të gjithë bashkë. Prandaj, ose kjo ofertë që është më kompetitive, ose do jetë referendum për një ide që prezidenti zgjidhet parlament. Okay, zotë Osmani, pse janë aq të polarizuar shqiptarët në Maqedoninë e Veriut? Zotë Ahmeti ka trajtuar edhe më herët këtë çështje, ka thënë që mjaftojnë dy parti politike shqiptare. Megjithatë, opozitën e shohim të zihet edhe mes veti, kur themi, dhe gjithashtu BDI-a pati një, po themi, krizë përpara pak muajsh. Pse është kaq e vështirë të dialogohet dhe të ndrihet, po themi, kauzat përbashkëta? Të tjerët sigurisht kanë vërejtur një dobësi të shqiptarët historikisht. E kemi pasur ne historikisht si kom. Një bajraktarizëm të theksuar. Njerës të cilët më mire kanë tjenë të parët në mëhallën e vetë, në fshatin e vetë, se sa tjenë të dytët në nivel kombi. Edhe kanë tentuar gjithmonë që të nëzisin njerës të bëjnë parti lokale. Se cilit qytet në Maqedoni i Veriut të ketë nga një parti shqiptar. Edhe bile ndodhi, në vitin 2011, ne kishim nga Dibra, deri në Strug, gjdo qytet me partin e vetë. Qëllimi ka qenë që shqiptarët mos të miren me tema kombëtare, po me tema lokale, të zihen me zvete, të hargjojnë energji me zvete, po jo të kryohet një platformë kombëtare e cila do përkëthen vullnetin shqiptar në një zë atje në shtetë. BDI e sfidoj, Ali Ahmeti përshka natyros ti si lider, edhe për kunder tendencave për ta përqarë BDI-n. 13 copëzat nga BDI-a kanë dalë si partit voglja. Po gjitha dështuan... 13 prej formimit saj. Gjitha dështuan përshka se një aftësia e ti për t'i mbajtur njerëzit bashk, për t'a ruajtur partin nga Likova në Strug, edhe njerëzit u gëzuan që përfundimisht një parti nuk u përqo në parti qytetesh. Dhe prandaj janë edhe këto polarizime. Ali Ahmeti prej në fillim ju thot partive opozitare, bëhuni bashk. Bëhuni bashk se ne nuk na duhet më tepër se dy parti politike. Zëdja Medi këshilon dhe opozitën. Por bëhuni me agenda të mirë filta. Mos u bëni lojtar të partive nacionaliste Maqedonase. Për shak se indirekt me vedia apo pa vedie, bëheni lojtar të interesit rus këtu. Dhe këto janë arsyet e këti polarizimi që ndodhë atje, a për ndryshe debati politikë është i natyrshëm edhe duhet të ketë. Ne nuk duham të kemi një parti politike. Ne na duhet konkurencë edhe mbrenda shqiptare, por nuk mendojmë se tani kjo platforme krijuar prej 5 partive të vogla, kurse ato vetë pretendojnë, tash njëri prej liderve në një deklarat tha, ne jemi bashkë deri në zgjedhje, pas zgjedhjeve se cili do e sheh punën e vetë, kjo do të tregon që pas zgjedhjeve ato do të bëhen pike 5, ne themi, do të bëhen copë, edhe pas taj partit Maqedone do zgjedhin cherry picking, do zgjedhin më të preferuarin e tyre. BDI ka qenë ashti vështirë për ta menaxhuar nga kushdo, për shkak se një ka përfaqësuar shqiptarët nga Likova deri në Strug, nga Veriu deri në jug të shtetit, edhe në një mënyrë, në këtë mënyrë ka arritur gjithë këto suksese ku jemi sot si shqiptarë atje. Zë Osmani, ka vit të kuqe BDI-a në bashkëpunimin me partit e mëdha Maqedonase? Kështu, ne në Maqedoni të Veriut, në komunitetin ndërkombëtar, BDI ne një si gardiani tre marveshjeve, ashtu nga quajnë ne. Për shkak se, si që teksova, tre marveshje janë tre këmbët e Maqedonisë Euroatlantike të Veriut. Po, kushdo që të cënon këto tre marveshje, marveshjen e Ohrit, marveshjen e Prespës dhe marveshjen për fshinësi të mirë, nuk do ketë partneritet me Bashkimin Demokratik për integrim, dhe këto janë vijat e kuqe tonat, si dhe ti kemi i theksuar. Ne nuk bëjmë kalkulime partijake, qeverisse për temat të cilet janë strategjike për shqiptarët, Maqedonasit për gjithë shtetin. Nërko, BDI ka dhe goxha vite në pushtet, dhe kemi parë dhe kritika në të drejtim. Në mendimin tuaj, ka gjëra që janë bërë gabim, ose që duhet ishin bërë më mirë nga Bashkimi Demokratik për integrim, për të justifikuar që ndrimin? Sigurisht që ka gabime. Kush punon edhe gabon? Nëse s'punoni, nuk keni mundësi edhe të gabon. Ja, mere një përshembol qështje në integrimit, punësimit njerëzve në institucione.
një punë që është dashur të bëhet për 70 vite, ne e kemi bërë për 20 vite. Mm-hmm. Dhe ju kur duhet kompenzoni, sigurisht se do ketë defekte në proces. Mirë po, nëse tentoni ato defekte t'i lidhni në një frekuencë, do fitoni një teori se qenë ka gjithçka keq dhe zi. Mm-hmm. Defekte ka, ne pranojmë që ka ndodhur defekte. Kur duhet bëni gjithçka të kompenzoni 70 vite që është dashur të ecin në mënyrë evolutive graduale. Mm-hmm. Mirë po, në vijat e trashat saj, bëdi nuk ka bërë asnjë gabim. Për shkak se jemi këtu pikërisht për shkak asaj strategjie, atij vizionit të Ali Ahmedit, i cili para 20 vite kishte definuar qëllimin final. Dhe kur më pyetin cili është misioni dhe vizioni i BDI-s, në një është Maqedoni e barabartë e bashkëqeverisur nga maqedonasi dhe shqiptarët në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Asgjë më pak, asgjë më shumë. Nuk duam të dominojmë, nuk duam të shkelim mbi asnjë, po nuk duam edhe të shkelin mbi ne. Nuk e duam hisën e askujt, po nuk lejojmë që të na marrin hisën tonë. Dhe prandaj kujtoj që pozicioni jonë është parimor. Nuk bëhet kjo brenda NATO-s. Ne këto qëllime i kemi arritur mandat pas mandati. Unë them, sikur ato copëzat e mozaikut që i vendosni një nga një, fillimisht nuk ju kuptojnë për shkak se nuk shihet ajo pasqyra e madhe, po kur ta merr formën, pastaj e shihni se çfarë pas kemi dashur të arrijmë. Tash shqiptarët e Maqedonisë po e shohin formën e madhe. Shqiptarët janë të barabartë, Maqedonia e Veriut është në NATO, po bëjmë përpjekje sa më shpejt të hyjmë në Bashkimin Evropian. Kam dhe dy pyetje të fundit që lidhen në një farë forme me Kurtin dhe Ramën. Albin Kurti duket se është në mbështetje të një kandidati në Maqedoninë e Veriut, si zyrtar i këtij shteti, a është një problem që po ju ndërhyn zyrtarin më i lartë i shtetit fqinj? Dhe si shqiptar, ke një koment për... Po, shqipni, ne kemi partneritet të fuqishëm me Kosovën. Jemi një ndërbështetësit më të mëdhej të Kosovës. Dhe me Albin Kurti... Institucioneve të Kosovës dhe kushdo që vendos populli i Kosovës atje. Parimi jonë ka qenë ky. Ne bashkëpunojmë me shtetin e Kosovës dhe Shqipërisë. Nuk hymë në garën politike atje. Këdo që zgjedh populli shqiptar këtu, ne do bashkëpunojmë si edhe si shtet, po edhe si bashkësi etnike shqiptare atje. E njëjta edhe me Kosovën. Pozicioni i fuqishëm i shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut është paksa edhe rezultat i ekuilibrave të kalibruara holl. Çdo ndërhyrje që do bën distorzion të këtyre ekuilibrave mund të na marginalizon. Po që se legjitimohet ndërhyrja nga fqinjt, nesër do hyn edhe Serbia me eksponentët e saj. Do hynë Bulgaria me eksponentët e saj. Do i prish ekuilibrat e mbrendshme. Në ekuilibrat të prishu... Por ju është në gabim, Albin Kurti? është në gabim strategjik ndërhyrja në Maqedoninë e Veriut. Ju mund t'i inkurajoni atë që e bën për shembull kryeministri Rama, që të bashkohen, të ndihmoj në kursin evropian të shtetit. Për që të dalin dhe të kratë. E kështu me rratë. Mirë po, animet, ndërhyrja me kuadro, është për shkak se ne nuk kemi pakicë atje. Fillimisht para botës krijon një imazh se ne kemi nevojë për patronazh nga diku tjetër. Ne nuk kemi pakicë e Serbi, nësi në Serbi, për shembull, ku ka nevojë për një mbështetje shtetërore ose në Malzi. Ne jemi popull shtet formues atje. Ne bashkullheqim, ne kemi sot kryeministrin, ministrin e jashtëm, ministrin e financave, kemi çdo pozicion të rëndësishëm shtetit e udhëheqim ne. Ne kemi nevojë për mbështetje në rrugën tonë evropiane, për mos fragmentimin e skenës politike, po jo për patronazh në... Mes BDI-s dhe vetë vendosjes, ka një problem mes Kurtit dhe Ali Ahmedit? Shifni, ne nuk kemi problem me asnjë. Ne respektojmë vullnetin e popullit Kosovës, për shkak se respektojmë dhe ju e dini kush është Ali Ahmeti në themelimin e shtetit Kosovës dhe natyrisht se nuk mund të ketë dilema në këtë drejtim, po porosia është që ndërhyrja në skenën politike në Maqedoninë e Veriut, përveç që prish ekuilibra të rëndësishëm etnik, që janë para kushte të rëndësishme për një pozicion të rëndësishëm shqiptarëve, krijon një legjitimim, një precedent serioz ndërhyrjes fqive. Për shkak se suksesi më i madh i Maqedonisë së Veriut të sotshme është që vendimet për herë të parë nuk miren më në Beograd. Nuk miren as në Sofje, as në Athinë, as në Tiranë, as në Prishtinë. Miren në Shkup, ndërmjet shqiptarëve dhe maqedonasve bashk, që unë e quaj me nënshkrim të lidhur. Metaforikisht për thënë se janë vendime të cilët miren me konsenzus të plot të dy komuniteteve në Shkup. Nuk guxojmë të prishim këto ekuilibra. Ndërkohë, dhe pyetja e fundit për Ramën, si e ke parë rolin e tij në Maqedoninë e Veriut? Kujtojmë që një takim i krerëve të partive politike shqiptare në kryeministri bëri goxha debat.
Fillimisht, zoti Rama gëzon shumë simpatinë maçonit vetë edhe te komuniteti Maqedonas për shkak ashpërsisë së gjuhës ti me Bulgarinë në kohë kur ata na bënin presione jo parimore ne. Mm-hmm. Dhe ai ka qenë më i zëshëm se edhe politikanët në Maqedoni të Veriut sa i takon Bulgarisë, ne jemi shumë mirënjohës për atë pozicion ti. Po edhe ndaj politikës shqiptare kujtoj se ka qenë parimor për shkak se pa kapur on, po duke thirrur kryesisht për ruajtjen e kohezionit, mos fragmentimit skenës politike. Ato janë intervenime të shëndosha politike. Mirë po, këto format tjera të prishjes e ekuilibrave, mendoj që janë në një mënyrë direkt ose indirekt në funksion të atyre që duan që shqiptarët jenë më pak të rëndësishëm. E që, Zotë Osmani, faleminderit, sukses në zgjedhje dhe u bëftë më mira për shqiptarët. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ai si ju kishim studio. Mirë me që do të shkojmë publicitet, themi vetëm pas pak.